Zbuloni vendet që nga temperaturat e larta do të përfshihen në stuhi dhe era të fuqishme ja çfarë pritet të ndodhë në ditët në vijim. Teritoret tona janë të qeta duke pritur rritjen e temperaturave ndërsa frontet e Atlantikut janë në disa pjesë të Europës duke arritur të depërtojnë deri në Sloveni ku sonte u krijuan disa sistemi me stuhish që hyjnë nga Austria në veri dhe veri perëndim të Slovenisë. Stuhit ishin të izoluara por të fuqishme në ato vise ku krijuan edhe është mëse normale nga se rritja e temperaturave dhe çdo zhvillim vertikal mund të jetë potencialisht i fuqishëm. Ditët të ardhshme ne do të jemi në bllokadë plot anticiklonike që nënkupton se këto fronte nuk do të mund të arrijnë tek ne, por do të arrijnë në Sloveni, disa pjesë të Kroacisë, Bosnjës, Serbisë Veriore dhe do të zhvendosen drejt Rumanisë. Disa nga këto stuhi do të jenë jashtëzakonisht të forta duke krijuar shtrëngata shumë të fuqishme me breshër dhe vetëtima dhe bubullima. Përderisa ne do të jemi në temperatura shumë të larta, fronte do të afrohen, por nuk do të arrijnë në territoret tona. Ka disa gjasa që një front i dobët të arrijë të shpërthejë barierën anticiklonike të premten, por kjo mbetet të shihet.